Ditë më parë në ambientet e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës është promovuar zyrtarisht libri i titulluar Magjia e Ligjerimit, intervistë me poetin dhe profesorin Agim Vinca, i autorit studiuesit MIftar Kurti. Ky është libri i 5 i këtij autori. Në këtë libër, profesori Agim Vinca, në cilësinë të intervistuarit, rrëfen për jetën dhe për veprimtarinë e tij që nga fëmijëria deri në ditët e sotme. Gjithsesi që nuk është temë e bisedës ekskluzivisht vetëm libri, do të nxjerrim detaje edhe nga vetë profesori Vinca, apo jo. Prandaj kemi ftuar në studio profesorin Agim Vinca, protagonist i këtij libri. Profesor, mirë se erdhët. Mirë u gjeta. Dhe natyrisht autorin e librit Magjia e Ligjerimit, profesorin MIftar Kurti. Mirë se erdhët. Mirë se qenë, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që do të kemi mundësi të flasim, megjithatë unë duke, ani pse s'kam qenë profesor studenti juaj, por duke njohur shumë student tuaj, por duke pas mundësinë që të kem dëgjuar edhe nga të tjerë edhe profesionistë për hir të profesionit punës që ushtroj, për ligjërimet dhe ligjëratat e profesorit, atëherë do të doja duke nxjerr edhe nga vetë titulli i librit këtë pjesën e ligjërimit, të flasim pak për të, se besoj që është e nevojshme dhe duke ditur rëndësinë e ligjërimit që është vlerësuar edhe në Greqinë antike, edhe në Romën antike, por ka mbetur vendi vetë i merituar edhe në ditën e sotme. A është i barabartë ligjërimi me përmbajtjen, profesor? Se ligjërimi ka në mënyrë të vazhdueshme, përballemi me to, me apo pa vetdije. A është ligjërimi i barabartë me përmbajtjen që ka vetë ligjërimi? Dhe rëndësia ati. Është i ligjërimi, ose diskursi, si thuhet me një fjalë tuaj, është një disiplinë që studiohet nga shkencat veçanta sot, nga semiologjia, nga shkencat e ligjërimit e të tjera. Titulli i këtij libri, Magjia e Ligjerimit, është titull që ja ka vënë autori MIftar Kurti. Është dhe një nga kapitujt e... Po, është dhe njëri nga kapitujt e librit, dhe i takon më shumë ndoshta Miftarit flas pse ka zgjedhur këtë titull, por ka të bëjë me profesionin tim, domethënë të intervistuarit, me që unë të jetën time kam punuar si mësimdhënës, 40 vjet më shumë në fakultetin filozofik, filologjik të Universitetit Prishtinës, po kam pak përvojë më herët edhe një vit në shkollë fillore dhe në shkollë mesme, dhe ligjërimi të ligjëruarit, të folurit, biseda, arti i ligjërimit lidhet sigurisht me përmbajtjen, sepse gjuha përkufizohet si realiteti imediat i mendimit. Qenjet njerëzore kanë privilegjin që mendimet e tyre mund të shprehen nëpërmjet gjuhës. Qenjet tjera i shprehen në mënyra të tjera. Dhe sigurisht që ligjërimi lidhet me idenë, me përmbajtjen, me atë që duhem të themi, me atë që duhem të transmetojmë të dëgjuesit, shikuesit, por ligjërimi i ka edhe disa veçori të vetët. Domethënë mënyrën si e organizon ai që flet, mënyrën si e intonon, ligjërimi sipas Quintilianit dhe Ciceronit, që janë marrë qysh në antik në Rom me ligjërimin, e ka hyrjen, e ka atë pjesën kryesore, pastaj ka kulminacionin dhe në fund e ka përmbylljen. Magjia e ligjërimit këtu ka kuptim të dyfisht, besoj unë, një ligjërimi, ligjëratat, leksionet, që unë domethënë gjatë tërë jetës kam mbajt para studentëve të mi, brez pas brezi, prej vitit 1972 në fakultetin filozofik, filologjik, deri në pension, po edhe më vonë, po ka edhe kuptimin e ligjërimit artistik, letrar, sepse unë në këtë rast, në këtë libër, prezentohem jo vetëm si mësimdhënës, po edhe si krijues letrar, si poet, si kritik letrar, si eseist, si studiues i letërsisë, edhe në planet të tjera, sepse ne ndodh në intelektualëve shqiptarë në ka rastisur, sidomos në vitet 90, po edhe më vonë, të ligjërojmë edhe para një auditorit të gjerë, kur duhej mbrojtur çështje shqiptare, duhej mbrojtur shqiptarët nga terrori, dhuna e pushtuesit, duheshin mbajtur gjallë shpresat e njerëzve për ditë më të mira.
Edhe duheshin përkujtuar edhe ata që e sollën atë ditë, domethënë ata që sakrifikuan jetën për lirinë e Kosovës dhe të popullit shqiptar. Natyrisht. Ajo çfarë do të shtroj si pyetje në vazhdim me rregullat e një interviste do duhet të ishte shtruar autorit Librit, por unë do ta shkeli këtë rregull, të më falësh. Do të flasim edhe më tej me profesorin Vinca. E di profesor që me këtë pyetje do të vendoshta pak në siklet, por mos ma shqip për të madhe. Do doja të flas pikërisht për ligjërimin në dyja këto kontekste që ju i përmendët se si mendoni se mund kuptohet titulli i librit, Magjia e ligjërimit. Çfarë e bën të veçantë ligjërimin tuaj, se kështu është vlerësuar nga shumë personalitete, nëse nuk është fshehtësi profesionale? Nuk është, nuk besoj unë, e thash edhe në fjalën time në përurimin e librit, kisha një fjalë të shkurtër të shkruar me titull të jesh a të mos jesh liber i hapur. Domethënë, krijuesit e rëndësishëm, shkrimtar e të tjerë, intervistohen nga njohësit e veprës së tyre, por ata kanë do limite të vetët nga njerë, jo gjithmonë i zbulojnë të tëra. Unë, për nga natyra jam i hapur, nuk kam çka të fshehi nga lexuesit, të gënjej nuk di, dhe pyetjeve të shumta që mi ka shtruar i studenti im dhe miku im, MIftar Kurti, u jam përgjigjur, besoj, sinqerisht, pa bishnime. Tashti ligjërimi im nuk më takon mu të vlerësoj, po jam konsideruar si profesor ligjëratët e të cilit janë ndjekur me interesim nga studentët e letërsisë shqipe, bile ka ndodhur të vinë edhe prej fakulteteve të tjera, juriste të tjera, sepse unë kam shkuar në ligjërata i përgatitur, konsideroj se kam njohur materien lëndën letërsinë bashkëkohore shqipe, dhe jam përpjekur që edhe përmbajtjet abstrakte, çfarë është shumë herë arti letërar, poezia, po dhe proza, t'ja transmetoj njohurit për to në mënyrë të qartë, konkrete, po edhe interesante, atraktive. Domethënë duke përdorur herë një gjuhë të figurshme. Pjesa tjetër e ligjërimit ka të bëjë me ligjërimin poetik. Unë jam poet, dhe fillimisht kam qenë poet, para se të bëhem profesor i universitetit, para se të bëhem studiues i letërsisë, historia i letërsisë. Derisa po bëheshim gati për të filluar bisedën, unë shihi atje përballë një fotografi që pas ke u këtu në studio, është një fëmijë me dy kafsh aty, një viç edhe një tjetër. Është një nga fotografitë fituese në garën tonë. Ky imazh mu më kthen te fëmijëria ime. Unë ligjëroj në këtë libër duke filluar nga fëmijëria, nga lindja, nga hapët e parë në jetë, nga shkollimi, dita e parë e shkollës, shkollimi fillor, i mesëm, ardhja nga vendlindja në moshën 19 vjeç në Universitetin e Prishtinës, ku kam kryer studimet e gjuhës dhe letërsisë shqipe, pastaj karriera ime si profesor, njëherë në shkollë të mesme në vendlindje, në gjimnazin e Strugës, pastaj në Fakultetin Filozofik, Filologjik të Universitetit të Prishtinës. Të gjitha këto, fal pyetjeve inteligjente, të përgatitura me kujdes nga një njohës i veprës sime, siç është Miftari, unë ju kam dhënë përgjigje. Besoj të sinqerta, të plota, unë kam folur këtu edhe për luftën, edhe për lirim, kam folur edhe për egzodin, kam folur për shumë çështje, edhe me aktualitetin politik që kanë të bëjnë ndonjëherë, nuk kam ngurruar, domethënë, të shfaqi mendimet e mia për problemet ndryshme. Të lë dëshmi për kohën. Dëshmi ashtu siç i kam parë unë, siç i ruajnë kujtesën time. Gjithsesi që u përshkrua bukur, jo në detaje, por në vija trasha përmbajtja e këtij libri dhe besoj që ju, zoti Kurti, keni përpunuar në detaje, po përdori pra fjalën ligjërimin, sepse trajtohen temat ndryshme nga përjetimet dhe edhe aspekti intelektual i ngritjes dhe i punës së profesorit Vinca. Çfarë dallon profesorin Vinca? Personalitetin e tij, përjetimet e tij dhe jetën e tij nga ato që ju keni kuptuar përmes kësaj interviste të gjatë paraqitur në libër? Faleminderit. Fillimisht më lejoni ta falenderoj profesorin që më ka dhënë mundësi të bëj këtë bashkëbisedim, këtë dialog, këtë intervistë gjatë
që dëshiroj të jetë edhe jetë gjatë. Nëse më lejohet, ideja për përgatitjen e këtij libri ose realizimin e kësaj interviste ka lidhur në 22 maj 2007 në Ferizaj me rastin e shënimit 60 vjetorit të lindjes profesorit. Mirë po, materializimi i kësaj idesë ka qenë shumë e lehtë, ka qenë për mua shumë sfiduese, kur dihet se kemi të bëjmë me një personalitet, me një erudit, me një enciklopedi që flet, që ecë. Sa i përket çka dallon profesorin prej të tjerë ose as sa ka mujt me vrejtën. Para shumë i sinqert. Jashtëzakonisht i sinqert. Ka vrejtë edhe modestinë e tij. Ka menduar që intelektualët i formatit profesorit Vinca që flasin, janë pak të mbyllën, janë ngurtë. Në fakt jo, të profesori ka ndodhur e kundërta, ka qenë shumë i sinqert. Po dhe është shumë perfekcionist, është shumë kërkues. Kështu që kjo sa më ka sfidua që edhe më ka ndihmuar. Ideja nuk është materializu lehtë, edhe ka gjatë goxha shumë, për shkak se prej 2007-2019 kur është realizuar mirë, por ka ndodhur disa gjëra, disa dihet se profesori ka qenë profesor në Universitetin e Prishtinës dhe angazhimet e tij, pastaj përkushtimi i tij në jetën letrare, kulturore, artistike në fusha ndryshme të kulturës dhe letërsisë, dhe këto ka ndikuar që intervista nuk ka shkuar me ritmin e dëshiruar në fillim. Pa ta menduar që me rast në 65 vjetorit të lindjes së tij dhe të pensionimit që ta bëjmë si libër. Mirë po që lindur një ide në shoqatën shkrimtarëve Jakub Cerojan Mitrovicës, që ka dhe një revistë Fjalë e Val, lindi ideja që të bëhet përnder profesorit një libër tematik. Dhe kjo pastaj e shtyu mundësinë e përgatitjes dhe përfundimit të librit. Në fakt e kam konceptuar fillimisht si një intervistë me 65 pyetje, 65 vjet të jetës së profesorit, mirë po duke biseduar me të pas që është e pamundshme që të realizohet ose të themi diçka ose të ndjerë unë si person diçka shumë, aq sa kërkohet, sa duhet, sa ke mundësi, sa mund të jep profesori Agim Vinca, kështu që e menduar me rastin e 70 vjetorit të lindjes së tij, po as në atë rast nuk pata mundësi për shkak se profesori i ka nështruar një operacioni dhe pas operacionit ju kequa gjendja që fal karakterit i familjes tij dhe mjekëve, te i kaloi këtë gjendje shumë të rëndë dhe u sublimua ose u realizua, batua me rastin e 72 vjetorit të lindjes. Si ka qenë procedura e punimit këtij libri në kuptim të ndjesisë suaj ndaj veprës, por edhe ndjenjës tuaj ndaj profesorit? Ka qenë profesori juaj dhe besoj të paktën është ndjesi personale, nuk është fort e lehtë të punosh atë të intervistosh intelektual të tillë, se edhe mendimi i tyre, kushtimisht po them, është i rrezikshëm, se duhet interpretuar mendimet të tilla. Profesori flet edhe troq, por edhe mendimet e intelektualit ka nevojë ndonjëherë për interpretim. Si është trajtuar e gjithë kjo në vepër? Në procesin e punës mu më ka lehtësu punën shumë një fakt, ato që e përmendëm më herë, sinqeriteti i profesorit. Është një person shumë i hapur. Tash te kjo çështja si është, nëse e kuptova qartë pyetjen, si është kam arritur ta procedoj se kjo pikërisht po. Atëherë gradualisht, se intervistën e kanë filluar në disa mënyra, në fakt në 2 mënyra kryesore, përmes diktafondit dhe formës shkruar, formë elektronike, kështu që kur e kam intervistuar me diktafond kam pasur mundësi ta shtyp, ta përgatit, ta ndërkaq për formën elektronike, në formë elektronike me shkrim, atëherë i kam dërguar pyetjet profesorit, profesori jashtë përgjigjev dhe në fakt unë e kam pas qartë konceptin. Çka po kërkoj? Idenë, konceptin. E kanë konceptuar librin në 7 kapituj. Jo rastisht, 7 kapituj, 70 vjetor, 7 dekada të jetës dhe veprës së profesorit. Dhe mirë po këto janë ndarë ta quaj kushtimisht në fakt janë ndarë në kapituj që trajtojnë çështje të caktuara. Për shembull kapitulli i parë
në Shqizme Serbe dhe Opingës Macedone, flet ekskluzivisht për origjinën e profesorit, familjes, farefisit ti, për femirinë e ti, për shkollimin fillor të mesëm, studimet universare, për punën e ti si mëdhës moshën 19 vjeçare, pastaj për pjesëmarrjen e profesorit në aktivitete kombëtare, në protesta, demonstrata. Pastaj kapitulli tjerë trajtojnë tema tjera, për shembull kapitulli i dytë është ekskluzivisht merret me punën e profesorit në mësimdhënie. Ndërkaq kapitulli i tretë është kapitulli mendoj shumë i veçantë, shumë specifik, që vërtet lexuesi duhet të ketë vëmendje ndër tjera, sepse trajtohen çështje për kombin, për gjuhën, për fenë, për personalitete ndryshme historike. Ka raste për shembull për personalitet, janë disa personalitete historike që në këtë rast Ahmet Zogu dhe Enver Hoxha, që fillimisht janë mohuar Ahmet Zogun në periudhën e komunizmit, ndërkaq tash po glorifikohen. Te Enver Hoxha po ndodh njëjta në periudha ndryshme. Më ka interesuar pikpamja e profesorit për këto personalitete. Ky ka një pikpamje, një qasje krejtësisht tjetër, shumë reale, shumë të argumentuar. Përmahusisht besoj lexuesi, patjetër, lexuesi i thotë këto. Natyrisht, profesor, doja të flasim mjaft për mendimet tuaja që janë paraqitur në libër, por atëherë do të ishte e paarsyeshme t'i themi dikujt merreni librin ta lexoni. Por doja t'ju pyes juve, ndoshta pak me ngurrim, sepse jeni të dy prezent. Ju e lavdruat librin, por cili është mendimi juaj për këtë libër kur e keni lexuar? Jo, ti lexoni mendimet tuaja. Unë nuk më takon ta lavdëroj këtë libër. Se më pas do ta pyes po kështu me ngurrim edhe autorin e librit, se sa vlerëson veprën e tij për ta shfletuar studentët. Ne kemi studentët dhe të tjerët, kemi punuar gjatë, domethënë, kemi biseduar, jemi takuar me 10 herë në fakultet, duke pirë kafe, kemi korresponduar, i kemi rishikuar gjërat, po librin e ka konceptuar si libër, duke filluar nga titulli, te kapitujt, deri te kapitulli përmbyllës opsionale është, ku janë ato pyetje të shkurtra për ngjarje, për preferenca, për personalitete, edhe te albumi fotografik e ka konceptuar MIftar Kurti, magjistër MIftar Kurti, që është edhe albanolog, edhe historian, dhe kjo është punë e tij. Unë u jam përgjigjur pyetjeve të tij, nuk kam hezituar, nuk dija ka ndonjë pyetje që kam refuzuar të përgjigjem, po doja të them se unë e përjetoj këtë libër si një libër të afërt shumë për mua, për botën time shpirtërore, sepse unë këtu flas për herë të parë në mënyrë kaq gjerë dhe të hapur për fëmijërinë time, për prindët e mi, për vendlindjen time, për kujtimet e mia. Dhe kjo e bën këtë libër një lloj proze. Domethënë gati afron me fiksionin. Unë flas për ditën e parë të shkollës. Si e kam përjetuar unë, si e mbaj mend, për mësuesin tim të parë. Flas për ardhjen time, takimin tim të parë me qytetin e Prishtinës. Si më zhduk mu kur kam zbritur nga autobusi në qendër të qytetit. Flas për pjesëmarrjen në demonstratat e 68-s. Flas për faza tjera të jetës, po flas edhe për do nënvizuar edhe për krijimtarinë time, sepse intervistuesi më ka bërë pyetje edhe për punën time krijuese, si poet, si kritik letrar, si studiues, si publicist. Kështu që në një farë mënyrë lexuesi i kësaj vepre, student, studiues e të tjerë, besoj që ky librat e këtij komunikojnë me një rreth të gjerë lexuesit dhe gjithkush mund të gjejë diçka, i japin të dhëna të reja të panjohura deri më sot për jetën dhe veprimtarinë e Agim Vincës, domethënë të një krijuesi, profesori, intelektuali shqiptar që ka një veprimtari gati gjysmë shekullore, të mirë apo keq ashtu siç është. Dhe duke folur për veten, unë kam folur edhe për kolegët e mi, kam folur edhe për ngjarjet në për të cilet ka kaluar populli të cilit i takoj. Pra,
përpos përshkrimit të profesor Vincës, vepra ka karakter edhe historik, se dokumenton rrethana dhe ambiente nga vetë përjetimet e protagonistit të veprës. Ajo ishte pyetja që desha ta shtroj. Si e vlerësoni ju si autor, ani pse e kuptoj se nuk është pyetja më mirë që duhet i shtruhet një autori, se sa i vlefshëm është libri sidomos për studentët, meqense gjithmonë çdo e mirë apo e keqe, çfarëdo këndvështrimi që e shohim, gjithçka e tillë ka ardhur nga studentët. Revolucionet, në çfarëdo lloj kuptimi qofshin ato, kanë ardhur nga studentët. Faktu, unë e kam vështirë të flas për librin, megjithatë ky libër nuk është vetëm për student, është për studios, është për historian, është për shtresa tjera të shoqërisë, sepse në këtë libër ka edhe poezi, edhe ka prozë, ka edhe pikpamje teorike për historinë, për letërsinë, për pikpamje për historinë e letërsisë, për personalitetet ndryshme të fushës letërsisë dhe të kulturës, kështu që unë nuk dëshiroj të flas për librin, për shkak sado që përpoq ata zbërthej, mirë po këtu në këtë libër, mendimi im është, e gjejmë profesorin ashtu si nuk e kemi njohur deri sot, ose të paktën shumë prej asaj që ka trajtu janë gjërat pa njohura për gjithë ne. Të paktën për mua kështu ka qenë, besoj edhe për shumicën prej tyre. Qoftë si i moshës së re profesor, moshën e feminisë, qoftë si gjimnazist, ose si mësimdhënës moshë shumë të re 19 vjeçore, ose si profesor në universitet. Po ashtu edhe pikpamjet për poezinë, po pikpamjet për kritikën, për teorinë e letërsisë e tjera. Kështu që kam problem pak të flas për librin, as më tepër them sa është i rëndësishëm, po gjithsesi është i rëndësishëm për shkak se jemi përpjekur, unë personalisht, në gjithë përfshirë se të rrug aspekte tjetës veprimtarisë letrore të profesorit Agim. Profesor, vepra ka dhe fotografi, në fakt libri ka edhe fotografi tuajat nga periudat të ndryshme të jetës, ndoshta do të ishte mirë t'ja tregojmë shikuesit që natyrisht që nuk e njeh profesorin në moshë të re, fëmijërore, 10 vjeçar, fotografi, por jo vetëm kjo, më pas më tej shkojnë të radhitura fotografi deri në ditët e sotme, bashkë me personalitetet të ndryshme. Klasën e 6 fillore. E dyta është. E dyta. Një herë, domethënë ajo. Po bashkë me bashkënësit dhe kujdestarin e klasës. Në Strug. Në Velesht. Në Velesht të Strug. Velesht. Po. Mandej Strug, faqja tjetër. Maturant të gjimnazit në Strug. Po. Dhe student në Prishtinë. Prindet dhe doja ja aty nëna, babaj, njëra nga motrat e mia dhe një nipi imi. Besoj që edhe fotografit që jashtojnë këtë rëndësinë që thatë personale dhe emocionale, shpirtërore e quajtet. Po, sigurisht, po. Ky është libër që lexohet edhe shihet. Ata që përtojnë të lexojnë librin, dhe të shohin fotografit. Fotografit kanë edhe legjendën, domethënë diciturën poshtë. Ja këtu për shembull te varri i Nolit në Boston, te shtatorja e Lasgush Poradecit në Pogradec, me poetin e famshëm suedez Thomas Tranströmer, fituesi i çmimit Nobel në Strug në vitin 2004. Dhe me autorin e librit, fotografia e Nipat dhe Mbesat. Nipat dhe Mbesat, profesor. Në natën e vitit 3, 2016, 31 vjetar. Bora, Lea, Marini dhe Liri i vogël. Tani për tani. Një përshëndetje nga gjyshi shkoj. Patjetër dhe një përqafim nga. Profesor, do doja t'ju mbaja shumë më tepër për të marrë mendimet tuaja, ndoshta një rezume për shikuesit tani që mund t'jem potencialisht lexues të librit, por do doja që ta përmbyllim bisedën dhe ta falenderojmë edhe autorin që erdhi, por po besoj që do të na sjellësh diçka. Po, MIftar, të shëron të thuash diçka para se unë ju i përmenda studentët, unë kam folur për punën me student, kam folur për studentët e mi të shkëlqyshëm që kam pas ndër vite, po kam folur edhe për gjendjen jo të mirë në Universitetin e Prishtinës sot. Bile edhe për rënjën e kritereve dhe të nivelit. Edhe këto janë, bile kam dhënë edhe inserte, ka provimet me shkrim. Kjo është një kritik shoqërore edhe për institucionet, sepse ata ndoshta nuk janë fajtori, jemi ne. Tjetër, unë jam njeri i librit i penës, dhe
MIftari më ka pyetur në fund me çfarë mesazhi do ta mbyllja këtë libër. Do ta mbyllim. Do ta mbyllë unë dhe do ta mbyllim ne të dy. Dhe zgjodha që të lexoj një paragrafin e fundit të këtij libri, ku thuhet si do të doni ta mbyllim këtë intervistë me ç'mesazh. Dhe unë them, kur në vitin 1931, 5-6 vjet para se ta vrisnin frankistët, poeti spanjoll Federico Garcia Lorca inauguronte bibliotekën në fshatin e tij, ndër të tjera thoshte, citat, jo vetëm me bukë jeton njeriu. Unë, po të kisha uri dhe të mbetesha në rrugë, nuk do të kërkoja një bukë, por do të kërkoja gjys buke dhe një libër. Këtu mbarojnë fjalët e Lorkës dhe është komenti im me cilin unë u drejtohem lexuesve, bashkëkombësve të mi, duke parafrazuar fjalët e Garcia Lorkës. Gjysmë buke dhe një libër. Ky është mesazhi që dua t'u përcjell bashkëkombësve të mi, të rinj e të vjetër. Nëse ato janë fjalët e fundit të një libri të nxjerrë në formë të intervistës, të le të jetën edhe fjalët e fundit të kësaj interviste që ne zhvilluam në studio. Po, t'i kthehemi Librit. Libri është baza e kulturës dhe qytetërimit njerëzor. Ju falenderoj shumë që erdhët. Faleminderit që na ftuat. Kënaqësia ime vërtet. Miq dashur, ishte kënaqësi për mua që të zhvilloj këtë bisedë. Folëm për dhe rreth librit të titulluar Magjia e Ligjerimit, intervistë me poetin dhe profesorin Agim Vinca, të cilën e nxorri autori i këtij libri, pra profesor MIftar Kurti, që ishte në studio bashkë me protagonistin e kësaj vepre, profesorin Agim Vinca. Janë mendime të ndryshme të profesorit Vinca, vlerësimet të tij natyrisht dhe përjetime gjatë jetës tij, atë sa ka mbamendje që nga fëmijëria deri në ditët e sotme, por gjithçka që ka përjetuar, duke përfshirë edhe momente të rëndësishme historike për popullin ton në Kosovë dhe natyrisht në trojet e veta etnike në Ballkan. Unë juftoj që t'jeni edhe më tej me këtë magazin televizive, një moment për t'i falenderuar miqtë anafaris që përmes reklamave të tyre e ndihmojnë realizimin e këtij emisioni.